Gjumi është femër, nga libri Kambanaria binte në majë të Spasit, Ibrahim Abedini, poeti strugan. Pasi realizova dy tre poezi tjera, kapa librin, e hapa dhe vajti tek poezia Gjumi është femër. Nuk ishte në plan, as e kisha ndërmend të lexoja, të vazhdoja dhe të lexoja dhe libër, poezi nga libra, domethënë. Ora është 1:40 mesnatë. Ka pak qetësi. Gjumi është femër, titullohet poezia. Gjumi fle në zemër, të lodh e të shtron, thuhet është femër. Është edhe fushëbetejë, luftën se kush e fiton, i qetë si në vdekje një ndejë. Gjumi nuk është kurë, nuk gjëmon e s'vetëton, thonë se nuk është burrë. S'është as ëndërr poetike, është si një grua mistike, që po të kapi sun ike. Është kandil që s'e fike, s'ke më gjoks si e rrëzon, qëndron si një femër stoike. Femër është, përfundimisht, edhe ditën, edhe natën, rri i fshehur dhe në bisht. Femër është përfundimisht. Ibrahim Abedini.